në goja, sigurisht më zhvillu në gabazin atë shpërndana, por më vjen shumë mirë që në fund fundit ne në lidhë prap një dashni shumë e vjetër, dashni e cila është betonu përjetësisht në që ose mund të them për këtë vend, edhe është betonu për i këtyre burrave, cilët kanë lanë gjanë ma shtrejt që kanë pasë jetën për vendin e vetë, planit e kretë dugazinit. Sigurisht që kjo është edhe fati jonë që kena pasë të paktën me ju lanë respekt dhe mu për ullë për para këtyre burrave, para që ka kanë banë për dugazinin, por nuk është dhe zdohet me kenë një për ullje që kujtohet vetëm një herë në vjetë dhe nuk në obligon asë gjamë ma tepër. Gjithë djemë të dugazinit, po dhe vajzat kur thëmë djemë, kudo që janë, duhet menojnë edhe të bajnë shumë ma tepër për këtë zonë. Ashtë një mrekulli, është një mrekulli, e cila duhet me ju vunë që ose mund të thëmë dispozicion tanë Shkodrës e tanë Shqipnis, për më ardhë më pa, më vizitu, me marë gjithë shkat mirë që ka për i këti vale. Sigurisht, bashkia Shkodër, ka bajsh sa ka mujtë me ba dhe në këtë mandat parën që ose mund të them mas një reforme shumë thellë territoriale. Sot përkujtojmë 105 vjetorin e luftës së planit të korriku të 1915. Kjo luftë e lavdishme e shefu të ishte qëndresa e popullit Pultit dhe Dukagjinit, e cila u shëndrua si poshtë dhe pa kalushme e ushtris malazeze me në krye kralin e malit zhijit. Kjo luft i kushtoj shtrejt popullit herik planxjureve, duke rënë 75 luftuarë, ku mosha mesatare e tyre ishte 30 vjeqë. U moren peng me meçpeni nga shala, Mark Sadrian nga Toplana, bajraktari i gjanit Nik Quni, si dhe meshtarin nga Mirdita Mark Preka. Sot këta luftuarë që dhe njetën lullet rinis, për liri, për adhe, emrat e tyre skalitën kryshë dhe lapidare, dhe është detyre se cilit prej nesh t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë. Jo ma larkë se 1 kilometer nga këtu ku jemi, ndodhet kalaja e sponve, e cila në javë të arshme do të shpallet park akrologjik kombëtar. Si dhe me venim këshillit bashkiak numër 46, dati 24-6, 2019 është bërë emërimi i rrugëve të Pultit me personalitet e shume të kësaj zone. Rruga e planit dhe të marë emin rruga dëshmorët e planit. Rruga e kirit dhe të marë emin rruga vaskiri. Rruga gjanit dhe të marë emin në rekluca. Rruga e mbullës dhe të marrin emrin në zvata. Rruga e bruqajve dhe të marrin emrin Salvador Cavallini. Dhe rruga e reqi që hapë në thanë dhe të marrin emrin rruga e thanit. Po kështu është propozu këshillit bashkjak edhe për dy rrugë tjera si rruga e qereshit dhe të marrin emrin rruga të Coklaçaj dhe rruga e athijes rruga dhe gjoni. Lavdit që ndërësës heroike të dëshmorëve planxjureve, që ranë heroikisht për e liri. Kjo përshënës në emën shosasat vetore Dukagjini, në këtë ditë përkujtimore më në kuadrën e 105 vjetorit luftës heroike të popullit planit dhe Dukagjinit, kuna ushtive malazese. Malazes ishin superior në numër dhe armatim, këtu që ata banë shumë vrasje, shumë reprezalje, jo vetëm të popullit planit, por dhe Dukagjinit, por ne përullemi me shumë respekt ndaj terenve të kësaj lufte heroike, dhe kjo heroizmi tyne duhet jenë si shemull frymëzimi për brezin e ri në drejtim të adhe dashuris dhe integritetit kombëtare.